Dhe ta, që kemi bërë vetëm rreshtin edhe për transparencë, kemi bërë gjithë të botimin e zhjotit dhe të shkolla. Dhe për transparencë ka qenë një nga shkollat më debatuara. Dhe dhe shkenë pas uqani dhe në famës. Shku që u deshë të punonin pak me vështirësi, është gjitha zona urbanizuar. Shku që kemi vetëm një akses në bafonat në cilët ne punojmë. Javën tjetër do të ndryshim mujë në shkollë dhe duhet përdorim të kursishe dhe trukovarin, pasi si që dhe shukoni, e një mbritur të faza e betoninit të pilotove. Në në kime mbarua në një kursishe dhe një problem dhe në ngrejnë. Se dhe t'ja psikë në mështë të këmë dhe balkonë në një. Dhe një dhe një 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 në atërë. Në të fazë është punuar e pilota, dhe të siguroj të mbani pilota në infrastrukturë. Aty dhe bëjmë një shpensim, është një zonë që do t'japim një stregim, një apartament, dhe ajo dhe jetë dorë në brapë në shkollës, dhe shkollon me fa njërë dhe jetë permeabil, pra ka një hyrje këtë, një hyrje nga e në tjetër, tu jemi komshi me teqin e rësonëve, që do t'duhet që da t'i konturin të edukurën, po pjesa me vështirë ka mbarua, gjithë gjithë pilotime. Jemi vonuar pak prej shiut, po në finale do kemi për vitën e shkollor një shkollë që është dy herë më e madhe. Unë e Odërta, ku kemi qenë të Kamiu, kanë qenë 24 klasa, ta një shkën 50 klasa. Dhe të shohet një me i klasave, kërkesa komuniteti, për nga ana tjetër edhe shumë me nevojshme për gjithë zonë dhe për gjithë Tiranë, nëse të Kamiu vinë dhe ashtësojnë edhe gjithë të zonat e tjera. Ta një aktualisht jemi duke bërë me dy turë në të Kshajupi, po besoj dheri nga nëntori Odërioni që mund të aprofundojmë edhe të fillojmë mësimin. Shkolla momentalisht ka 1400 zënës regjistruar, e reja duhet me 1500, ndërkohë ajo me 1400 ishte me dy turne. Tani kalojmë të gjithë turnin parë dhe përfundojmë njëri një shikletën e familjes. Projekti është super, puna është let vet. Qen do vazhdojnë të lejin, shkolla do jetë përpara. Çfarë di bësh? Rëndësi ka që bëhet shkolla dhe rëndësi ka që gjithë kjo energji e re pozitive që sjell projekti këtu në zonë, sjelli një vlerë të shtuar edhe për fëmijët, edhe për fëmijët, edhe për prindrit, edhe për komunitetin këtu. Patjetër edhe për gjithë lagjen, sepse natyrisht çdo ndryhje e kësaj natyre, siç ka ndodhur në bulevardin Ndolli i parë nga ana tjetër, siç ka ndodhur në gjithë pjesët e tjera, rrit vlerën e pasurisë të gjithëve bashkë, banorë, njësi tregtare, kjo gjë rregullshme.